I ftuar në studio është ish ministri i Financave zoti Ridvan Bode. Mirë se erdhët zoti Bode. Përshëndetje. Cili është opinioni juaj paraprak për buxhetin e vitit 2018? Ka patur debate, por tashmë jemi përpara faktit të kryer, buxheti kaloi në parlament. Unë mendoj që rëndësia dhe interesi për buxhetin e vitit 2018 lind nga dy arsye. Një arsye madhore, të themi, lidhet me momentin në cilin ndodhet ekonomia shqiptare dhe në kontekstin e zhvillimeve të ekonomisë rajonale dhe të eurozonës. Dihet që ekonomia jonë impaktohet, influencohet në ritmet e saj dhe në kurbën e lëvizjes nga çfarë ndodh në ekonomitë rajonale, sidomos ato të eurozonës me të cilat ne kemi Itali, Greqi, që kemi marrëdhëniet më intensive ekonomike. Vërteta është që viti i fundit, sipas njoftimeve që bëhen nga Komisioni Evropian, eurozona njeh një rritje të qëndrueshme ekonomike, më të lartën në 10 vjet të fundit, dhe kjo nënkupton edhe interesin e ekonomisë sonë që të përfitojë nga kjo konjunkturë pozitive rajonale dhe më gjerë, por të rifilluar ngritjen e saj, për të rimarrë ritmet që janë natyrale dhe që janë në përputhje me potencialet që ka ekonomia shqiptare. Pra, mendoj që interesi i parë është një interes më global, një interes më makro, që ç'po bën qeveria për të apo nisë, themi, një numër, reforma, masa të tjera për të përafruar ritmet tona për të kapur ritmet me ato që po ndodhin në ekonomitë rajonale. Dhe një nevojë dytë e brendshme mendoj që lind nga fakti i një rritje të sëmurë ekonomike që ka pasur gjatë këtyre viteve. E bazuar kryesisht tek investimet e huaja direkte, ose më thënë më qartë tek dy veprat kryesore, hidrocentrali mbi lumin e Devollit dhe Tapi. Sigurisht që rritja është raportuar, por rritja e raportuar është më e vogël nga rritja që kanë dhënë këto dy vepra. Që do thotë se pjesa tjetër e ekonomisë ka vuajtur. Dhe kjo ka çuar edhe në problemet që kanë të bëjnë me papunësinë, me rënien e nivelit të ardhurave nga puna që deklarohen nga vetë qeveria, dhe me njëse problematika shtire sociale. Pra, në këtë kuptim ishte momenti që të rikthehet vëmendja dhe kryefjala e debatet, diskutimeve të qeverisë, të opozitës dhe të opinionit publik duhet përqendrohet te ekonomia për të përfituar maksimalisht për një konjunkturë që nuk varet rësisht nga ne, por që për fat mirë po vjen kohën e dur. Unë mendoj që në të dy këto aspekte ky debat në këto dy aspekte? Jo, fare, dhe unë mendoj që këtu është problemi, se qeveria ka zgjedhur në këtë moment që të paraqesë një buxhet sa më pak problematik në ekzekutim për veten e saj, duke programuar një nivel të ardhurash që është dukshëm më i ulët nga rritja nominale e prodhimit të brendshëm bruto në vend. Është nga 6.1% që është rritja nominale, qeveria parashikon një rritje të buxhetit dhe të ardhurave në nivelin 5.7-5.8% në krahasim me një vit më parë. Në një kohë kur vendosen taksa të reja shtesë, në një kohë kur pretendojnë që do të bëjë reforma apo do të përqendrohet në minimizimin e informalitetit dhe evazionit fiskal e tjera. Pra, mendoj nga një ranë qeveria ka zgjedhur që të ketë një buxhet pa kokçarje, me rrisje minimale në realizimin e tij, bile përkundrazi të ketë mundësi që gjatë vitit të mburret se si po realizon ritmikisht të ardhurat dhe si po i tejkalon ata, pa marrë në konsideratë se çfarë efekti kanë këto të ardhura apo kjo rritje në raport me ekonominë reale dhe me qytetarët. Dhe nga ana tjetër, unë mendoj që në vend të përqendrimit të një sër incentivash domosdoshme për të krijuar konfidencën e tregut dhe besimin po ashtu të konsumatorit për gjitha gjendëve ekonomike që ka tregu, ajo i let në mënjan të dy këto faktorë domosdoshëm, thelbësor, për të përfituar nga një rritje e mundshme ekonomike. Mendoj që debatet pastaj të tjera kanë devijuar për shkak të zhvillimeve aktuale që lidhen me trafiqet e tjera, dhe debati mendoj që është i munguar, debati real për buxhetin. Atëre, nisur nga ai debat që kemi parë që opozita të paktën ka bërë prezent në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, një prej problemeve që ka ngritur opozita është ngritja e taksës për biznesin e vogël, ulja në 6% për hotelet e larta dhe për turizmin, jo vetëm në disa artikuj, por në të gjithë turizmin. Si u duket ky argument i ngritur nga opozita? Atëherë mendoj që nuk është tamam kështu, edhe argumentat e opozitës nuk qëndrojnë nëse janë përqendruar në këto. E vërteta është që qeveria kërkon të ulë pragun e TVSH-s për të përfshirë dhe biznes të vogël nën TVSH, pra për të gjënë luftën kundër informalitetit,
synon të përfshi një numër shumë të madh bizneses të vogla, të cilët pesha e cilëve sot në kontributin e buxhetit është më pak se 2% e buxhetit. Mendoj që është një zgjidhje e gabuar e qeverisë, zgjerimi i kësaj fashe për dy arsye. Arsye e parë ka të bëjë me faktin që biznesi i vogël vendoset në një presion dhe me kosto të rritura komplet në mënyrë të panevojshme për momentin, pra nuk është momenti i kërbaçit, është momenti i kulaçit, nuk është momenti i drurit, po është momenti i partneritetit dhe mendoj që shtensionimi i raporteve të qeverisë me biznesin dhe përmirësimi i klimës në tërësi që është ndërkaq e dëmtuar, do të ishte në favor të krijimit të themit të konfidencës dhe të një entuziazmit të pretenduar për të patur një rinisje të ekonomisë. Përfitimet nga ana e qeverisë do të jenë të ulta, ndërkohë që kostot edhe të qeverisë do të jenë të mëdha, veç kostave të biznesit, sepse të mendosh nga një numër rreth 8.000 biznese, 68.000 biznese që administron sot qeveria, do të shkojnë 80.000 biznese që t'i administrojë. Kjo do të thotë që do të humbasi përqendrimin apo të themi vëmendjen kryesore tek bizneset e mëdha, të cilët themi janë gjeneratorë të rreth 95% të ardhurave në buxhetin e shtetit. Pra mendoj që është një masë jo fort e gjetur, nuk është në momentin e duhur. Sigurisht që lufta kundër informalitetit dhe evazionit fiskal është një luftë e pandërprerë e çdo qeverie. Dhe nuk do të njohë dhe nuk një fushata. Ajo përbën një konstante në punën e qeverisë dhe qeveria përmes modernizimit të sistemit të mbledhjes të taksave, përmes reformave të ndryshme strukturore brenda administrative të tjera, do të mund që të dali luftës kundër informalitetit për të minimizuar atë, por nuk mendoj që është kjo prioriteti i çështjeve dhe agenda kryesore e qeverisë sot. Cili është opinioni juaj për partneritetin publik-privat? Është një borxh i fshet, thot opozita, ndërkohë që majoranca thot është një shtys që i jepet ekonomisë. Atëherë, këtu çdo absolutizim i gjës është i gabuar, mendoj. Kalimi në pozicionet ekstreme nuk i shërben as sqarimit të situatës dhe as përmirësimit të situatës. Sigurisht që partneriteti publik-privat është i nevojshëm. Dhe për themi qeveritë që kanë probleme me korupsionin, për qeveritë tepër burokratike dhe me kostot fshehura të brendshme, sigurisht që është e mirë partneriteti me privatin edhe në shërbime publike apo në aktivitetet që takojnë publikun. Këtu çështja është tek absolutizimi. Këtu çdo lloj shërbimi mendohet që të kalohet në partneritet publik-privat. Teorikisht nuk është ndaluar që edhe ushtria të jepet me koncesion. Edhe policia mund të jepet me koncesion. Po janë disa detyra që shteti detyrimisht i ka mbajtur dhe do t'i mban në çdo vend të botës. I mban vetë si përgjegjësi i tij, sepse është ai që i zhvillon ato përmes debatit dhe dialogut publik, siç është shëndetësia, siç është arsimi, siç është ushtria, siç është policia etj. E para, pra këtu kemi të bëjmë një absolutizim. Të bëjmë sa më shumë partneritete sepse kjo është gjë më e mirë. E dyta, partneriteti publik-privat nënkupton mobilizim të fondeve në një moment të caktuar nga privati dhe pastaj përmes rentabilitetit që sjell vetë projekti i partneritetit me pagesat që bëjnë individët që bën publiku, sigurisht që shlyhet investimi dhe mbetet shtetit një pasuri që është edhe know-how, domethënë praktikat e përdorura, edhe një infrastrukturë nevojshme për ta ekzekutuar përsëri shteti në një moment të ardhshëm. Në këtë kuptim, qeveria ka tepruar sepse të gjitha partneritetet e deklaruara i ka që paguhen drejt për drejt nga buxheti dhe janë kosto të fshehura të buxhetit. Domethënë është një borxh publik i fshehur. Janë kontrata 15 vjeçare, 10 vjeçare, 20 vjeçare, të cilat do të paguhen në vitet që vijnë. Dhe qeveria e ka zgjedhur që këtë ta shtrijë në kohë, si këtë kosto ta shtrijë në kohë, po nga e cila nuk përfitoj. Nuk ka një analizë reale të kostos. Nëse këto partneritete ulin koston publike apo rrisin koston publike. Në tërësinë e tyre ato janë rrisin koston publike. Nëse kostoja publike do rriten në përfitim të një shërbimi shumë të përmirësuar, kjo do të ishte gjysmë e keqes. Por rritja e kostove publike me shërbime të përkeqësuara, mendoj që e bën 2 herë më keq çështjen. Ajo që diskutohet së fundmi ka të bëjë sepse ka koncesione ato partneritete që jepen privatit, i zhvillon privati, paguan taksat dhe paguan, nuk merr asgjë nga shteti dhe ja kthen shtetit në momentin e fundit, siç është puna e hidrocentraleve që janë dhënë, apo shërbime të tjera publike që janë dhënë përpara që paguheshin nga përfituesit e shërbimit. Atyre që takon që. Tani diskutohet për një projekt rreth 1 miliard euro, siç është deklaruar,
që do të konsistojë në investime publike, në rrugë, pra në infrastrukturë rrugore dhe në shkolla. Sigurisht që në pamjen e parë duket një gjë pozitive, po unë jam i bindur që kjo është një hile fiskale. Qeveria mendon që përmes kësaj metode do të mund të fshehë borxhin publik që krijohet nga lidhja e kontratave dhe apo kryerja e këtyre investimeve për 1 miliard euro minimumi, siç e ka deklaruar qeveria. Veç aspekteve teknike, ligjore, të së drejtës, së kushtetutëse të tjera, unë po nisem thjesht nga aspektet e mirëfillte ekonomike. Unë mendoj që qeveria nuk do të mund të shpëtojë, nuk do mund si Pinoku të fshehë hundën që i rritet për shkak të këtyre investimeve, borxhin publik është fjala. Sepse praktikat e mira kodi praktikave të mira që ka të miratuar Fondi Monetar Ndërkombëtar, të cilat administrohet dhe Shqipëria dhe që janë votuar dhe nga Shqipëria, nënkuptojnë që në borxhin publik përfshihen edhe këto elemente. Pra, jo vetëm ato që dalin nga buxheti, por edhe kontratat e lidhura, edhe garancitë e dhëna për bashkitë apo për komunat apo për privatët. Pra, ka një praktik tashmë të konsoliduar Fondi Monetar dhe Banka Botërore. Ato të dy kanë dalë me një deklarat që i ka thënë qeverisë që këto do të përllogariten. Pra, nëse do të duket e bukur, nuk mund ta fshehë dot shëmtinë që vjen edhe nga ky marifet fiskal. E dyta ka të bëjë me aspektin tjetër ekonomik. Gara për rrugët, për të ndërtuar rrugët, do të kthehet që nënkupton një garë. Të gjitha investimet nënkuptojnë një garë. Pavarësisht çedencave apo themi mungesës transparencës një pjesë të procedurave të zhvilluara, por në fundit nënkupton dhe kjo do të nështrohet sigurisht themi mbikëqyrjes apo themi vlerësimit të procedurave në raport me ligjin. Por në qoftë se ti fut dhe aspektin financiar, pra të financimit të projektit, që është detyrë e qeverisë, pa që do të jetë objekt i vlerësimit të ofertave, sigurisht që gjithë debati do përfundojë në atë se kush nga kompanitë do të jetë në gjendje për të gjetur një kreditor apo për të treguar burime financiare të saj, për të fituar garën, sepse kjo do të ketë një pikë, do të jetë me pikëzim dhe pikëzimi për këtë aspektin financiar, sigurisht ka një peshë të rëndësishme. Dhe kjo do të thotë që do të çedohet nga cilësia e projektit, po do të çedohet edhe nga kostoja. E qartë. Sepse të gjithë qeveria sado e pa zonja që të jetë për të marrë kredi në tregun e brendshëm apo tregun ndërkombëtar, gjithmonë është një klient më i preferuar nga biznesi privat. Pra e merr me një kosto më të ulët, normën e interesit, çmimin e paras, e ka më të ulët nga çdo tjetër. Dhe sigurisht që në këtë rast qeveria do të detyrohet të paguajë një çmim të paras, një normë interesi që do ta marrin kompanitë private, që do të jetë dukshëm më e madhe nga ajo e vetja. E qartë. Pra edhe nga pikpamja e kostos, unë mendoj që kjo formë, kjo metodë nuk është fort e lumtur për qeverinë. Unë e kuptoj sqarimin tuaj teknik deri në detaj se keni qenë ministër i financave, madje një ministër që edhe Rama ju vlerëson në kohën që keni qenë ministër, por unë do doja një pyetje që ta kuptojmë të gjithë. Me këtë buxhet varfërohemi ne direkt në financat tona, na cënojnë financat mujore të shqiptarëve apo financa vjetore ardhshme? Atëherë, në aspektin e përpjekjeve që bën qeveria për të ulur borxhin publik, pra për të ulur atë borxh që çojë në 73%. Sigurisht që viti 2018 do të jetë një vit që do të kontribuojë në uljen e këtij borxhi publik me rreth 2%. Pra, qeveria ka menduar që të ketë një rritje ekonomike të lartë, për rreth 4.1%, dhe të ketë një deficit vjetor me 2%, po në deficit nuk përfshihen këto marifetet që thamë të 1 miliard eurove. Të partneritetit. Pra bëhet fjalë që qeveria po jep kontribut drejt për drejt në balancën primare, në balancën e shtetit, në bilancën e shtetit jep kontribut për të ulur deficitin, që i rriti me 10% brenda një arku 3 vjeçar. Pavarësisht nga ato marifetet që përdorin në lamborë qeveria tjera, e mpashme tjera, sot e ka të sankcionuar në ligjin që nxjerr, në buxhet që sjell, në pasqyrat anekse të buxhetit, që gjithë zhurma edhe pa vërtet e pagesave të bëra me borxhe të njohura që nga dita që sot që unë kam marrë dhe më përpara nuk njoh asnjë borxh të qeverisë, që s'ka qeveri në botë që mos njoh borxhet e qeverisë më parë. E gjithë kjo është diku te 3.5%. Pra borxhi publik me gjithë ato pretendime të Ramës duhet të ishte 65-75. Megjithatë, sa i takon çfarë kontributi sjell ky buxhet
në bugjetin familjar, pra për sa intereson familjeve, unë mendoj qeveria ka një kundërthënie të madhe. Së pari pretendojnë do ketë një rritje të mirë ekonomike dhe këtë thotë e bazoj tek rritja e konsumit të brendshëm. Pra rritja e blerjeve që do të vinë nga bugjetet familjare. Dhe kontributi që jep qeveria në këto bugjete familjare është negativ. U merr para nga ato që kishin gjerdje pa le t'u jap shtesë të re. Pse e bën këtë? Sepse pretendon dhe do ka vendosur një taks mbi ndërtesat, e cila është 2 deri në 3 herë më e lartë nga ajo që paguajnë sot. Të gjitha banesat që kanë 100 metra katror do paguajnë 3 herë më shumë nga sa paguajnë deri më sot. Sipas ligjit që ka bërë qeveria. E dyta, nuk ka rritje pagash për vitin 2018. Dhe kjo do të thotë për rreth 120.000 bugjetor dhe publik punonjës, nuk do ketë rritje të ardhurme. Dhe rritja e çmimeve në mënyrë natyrshme çon në uljen e mëtejshme të këtij konsumi. Dhe pagimi akoma më shumë i qirave të banesave më të larta, sigurisht që ul akoma më shumë konsumi. Për pensionistët dhe njerëzit që merren në mbrojtje nga qeveria për ato asistencë sociale të tjera, shtresat më të ekspozuara. Qeveria parashikon një rritje të fondit të pensioneve me 1.2%, çka do të thotë që nuk mbulon dot as nivelin e inflacionit të deklaruar për vitin e vijim. Për të mos thënë që në shtresat themi më të ekspozuara që merren mbrojtje nga shoqëria, pra fondet sociale në buxhet, kanë një rënje në krahasim edhe me vitin 2017. Pra kontributi i qeverisë për të iniciuar, për të nxitur, themi rritjen e konsumit aty ku ka projektuar rritjen e saj ekonomike, është negativ. Dhe duke qenë se tregu në vetvete ka një nivel të lartë, normë të lartë papunësie dhe një kërkesë të madhe për të futur në punë. Siç dihet dhe sipas deklaratave të Bankës së Shqipërisë dhe të qeverisë, sipërmarrjet kanë reaguar me uljen e nivelit pagave. Me që ka tregu, ka kërkesë, reagimi është ky. Dhe të ardhur nga punët kanë rënë. Unë nuk e di se ku e bazon qeveria idenë e rritjes konsumit. Se ajo po mbyll edhe trafiqet e kanabisit thotë që do të jenë mbyllura. Në krahasim me vitin 2017. Pra mendoj që sa i takon çështjes së fuqisë blerëse e qytetarëve dhe konsumit, unë e shikoj vitin 2018 me probleme. Dakor. Opozita ka pasur, konkretisht Lulzim Basha në parlament, ka deklaruar se në fakt është ky buxhet po pastron parat e krimit, po formalizon parat e krimit. Cili është opinioni juaj? Kjo është një deklaratë mirëfillt politike dhe nuk mendoj që ka nevojë për shumë komente. Sigurisht unë jam i bindur që sot institucionet shtetërore dhe qeveria dhe jashtë qeverisë kanë në dispozicion një dispozitiv ligjor që e bën pastrimin e parave gati të pamundur, pra mbikëqyrja në sistemin tonë financiar bankar dhe në sistemin e tregtar të themi në tregun e pasurive të paluajtshme të tjera, kanë një rregullshmëri raportimi dhe mbikëqyrje që mendoj që është e nivelit lartë, janë të mbyllura stigjet ligjore. Çdo tolerim vjen për shkak të korrupsionit apo për shkak të themi tolerancë nga ligjit, por jo për shkak të hapësirave që ka ligji. Pra Shqipëria nuk është një vend që nuk ka kuadër ligjor për të mbikëqyrur çështjet e pastrimit të parave. Sigurisht që raportet që lidhen me buxhetin pasaj që janë akoma më transparente sepse janë gjitha burimet janë të deklaruara. Unë mendoj që ka problem që lidhen me trafiqet dhe që është shumë e vërtetë gjithë debatet që po bën opozita lidhur me trafikun e kanabisit apo trafiqet e drogave të tjera, që inkriminojnë shoqërinë dhe krijojnë disbalanca dhe krijojnë pole shumë të rrezikshme të krimit të organizuar etj. etj. Por mendoj që në raport me disa aktivitete sigurisht pastrimi parave është mi limituar dhe nëse ka vullnet nuk mendoni që një buxhet mund të vihet në funksion apo konkretisht ky buxhet qeveria po e vën në funksion pastrimit të parave informale kryesisht me ndërtimet. Përfaqësues të opozitës kanë deklaruar që ka një bum ndërtimesh, ndërkohë që Banka e Shqipërisë deklaron që nuk ka kredi për këto ndërtime. Pra këta individ kanë para të grumbulluara dhe opozita eludon që janë të grumbulluara përmes rrugëve të palishme dhe të cilat do t'i formalizojnë përmes ndërtimeve. Atëherë këtu akuza e opozitës është mbi qeverinë se nuk zbaton ligjin. Sepse normalisht lejet e ndërtimit për të bërë ndërtimet nuk jep qeveria, por japin bashkitë. Qeveria sigurisht ka në dorë instrumentat, ka drejtoritë për ndalimit pastrimit parave, ka
zyrat e hipotekave ku regjistrohet gjithë çdo lloj pasurie tjetër janë në administrim nga qeveria. Dhe duhet sulmuar me fakte qeveria për t'i thënë që ka ndodhur këto raste dhe nuk i ka zbatuar ligjin, sepse unë, domethënë, për politik, për konsum politik mund thuhet, por rastet duhet të faktuara, sepse është e vërtet që kontrollin mbi pastrimin e parave ka dorë qeveria, sipas legjislacionit shqiptar. Si ju duk qëndresa parlamentare e opozitës për buxhetin? Unë mendoj që vetëm opozita, po dhe opinioni publik më gjerë dhe komuniteti i biznesit nuk u përqendrua tek buxheti dhe tek momenti ekonomik që ka vendi. Sigurisht ndjeva keqardhje sepse të paktën ta kishte bërë këtë betejë duhet ta bënte komuniteti i biznesit, që ndjen me nuhatjen e tij. Sistemi bankar që ka nuhatjen më të avancuar, por të riadresuar problematikat që të krijohet një klimë për të nxitur rritjen e ekonomisë. Unë jam i bindur që ekonomia shqiptare, qofse do të ishte një raport tjetër midis qeverisë dhe biznesit, dhe nëse qeveria do të ishte e përqendruar, do të kishte vëmendje ndaj sektorëve prioritar që ka vendi, edhe ndaj turizmit që përmendet ju, por edhe ndaj bujqësisë, por edhe në sektorin energjetikës. Dhe nëse do të kishte, themi, një raport më miqësor dhe më entuziast, edhe me shtresën e pensionistëve, edhe me shtresën e rrogtarëve, sigurisht që mund të krijojë një moment entuziazmi për të kapërcyer problemin e madh që ka ekonomia, sepse burimet e brendshme ekzistojnë dhe po ju them konjunktura rajonale është e përshtatshme. Dakor. Qeveria nuk e bëri. Dakor, qeveria, po opozita e bëri atë qëndresën parlamentare që do të donit, nuk e adresoi. Edhe opozita u morën debatin edhe të buxhetin e bëri drogë dhe argumentat që jep janë deklarata politike. Kanë të bëjnë vetëm këta, droga dhe buxheti dhe droga. Nuk është kjo çështja më e madhe që ka sot vendi. Qeveria nuk ka vëmendje për sektorin e bujqësisë. Sektori i bujqësisë, jo vetëm që zë një peshë të madhe në strukturën e prodhimit tonë të brendshëm, jo vetëm që rreth gjysmë e popullsisë që është e lidhur me aktivitetin bujqësor, por realisht përfaqëson një shtresë sociale në vend, e cila me një vëmendje mund të krijojë më shumë entuziazëm. Qeveria nuk jep asgjë për fshatin. Nuk ka asnjë program në ndihmë të fermerit. Ato pak fonde që u jepen disa themi investimeve në sistemin agro-ushqimor, të cilat janë kryer vite më parë dhe vazhdojnë paguhen tani si investim i ri, jo frigorifere më të thash, dhe është hequr dorë nga programet e mbështetjes drejt për drejt fermës bujqësore. Ajo që krijon masën e entuziazmit. E njëjta gjë do të thënë edhe për sektorin e turizmit. Unë jam plotësisht dakord që turizmi në Shqipëri ka nevojë për pionierë që të jenë cilësor. Pra për themi disa pionierë të turizmit elitar, që të mund të rreqin gradualisht vëmendjen e turistëve me emër apo qarqeve turistike me emër në botë, dhe që të japin një njohje Shqipërisë dhe të japin një impuls turizmit të vend, sepse ne turizmin e kemi masiv, po e kemi shumë ordinërisht zakonshëm. Atëherë unë jam dakord me dhënien e disa incentiveve për të bërë diferencën dhe për të filluar themi turizmin elitar në Shqipëri, sepse ka burime, ka potenciale Shqipëria natyrore për turizmin elitar. Por nuk duhet të harruar që duhet të gjithë sektori duhet të rriqet. Të gjenden incentivat për ndihmuar gjithë sektorin që të ecin në mënyrë sepse është një sektor që ka potenciale për ne. Unë e kuptoj, por opozita nuk ka artikuluar këto që thoni ju dhe që ne duhet i dëgjonim normalisht në debatin për buxhetin. Ju si ndjeheni kur shihni këto opozit që përballet në këtë mënyrë për buxhetin? Atëherë unë jam pjesë e opozitës dhe sigurisht që e ndjej, nuk është vetëm çështje e debatit të vakat për buxhetin. Po unë edhe për ngjarjet e mëdha që ndodhin aktualisht, domethënë, opozita po vjen të tregojë një pamundësi, një paaftësi dhe një dobësi strukturore të saj, por të përballur me problemet e mëdha dhe për të qenë kombativ në problemet e mëdha. Ngritja e zërit, imponimi me dhunë apo të themi me forcë në sallën e parlamentit, nuk do të thotë argument bindës nuk tregon forcën e opozitës. Forca e opozitës është argumentet dhe janë faktet, janë alternativat që duhet përballeshin në sallën e parlamentit për të nxjerrë që buxheti që ka bërë Rama është thjesht një buxhet, buxheti kësaj qeverie i prezantuar, për të mos pasur kokçare të reja. Boll halle kam të tjera thot, buxhetin po e lejnë atë të flejnë atë qetësinë e vet, pa asnjë problematik në të ardhmen, dhe të vazhdoj punën përpara. Pra unë mendoj që
ishte momenti për të marrë me vete opinionin publik, qytetarët, po edhe komunitetin e biznesit. Dakor. Kam një hapësirë shumë të shkurtër publicitare, do të rikthehem në studio, jam përsëri me zotin Ridvan Bode për të konsumuar disa pyetje politike. Ka ardhur një kohë mordjarë që me pension në shtetit vetëm ajër mund të marrësh në Bregdet. Tani te Sigal mund të kesh një pension privat dhe vendos ti për vlerë dhe për sa kohë do pensionin tonë. Vetëm te Sigal? Po sigurisht te Sigal, sepse Sigal është Unica Group Austria. Sigal, Unica Group Austria. Rikthehemi në studio, jam me zotin Ridvan Bode. Zoti Bode, po flisnim për paraqitjen, le të themi, të opozitës për sa i përket anës ekonomike, por situata në vend është shumë e ngarkuar. Ka një situatë me trafikun, ka një përfshirje të ish-ministrit Tahiri në një dosje përgjimesh që vjen nga prokuroria italiane. Si u duket qëndresa e opozitës, reagimi i opozitës përballë gjithë kësaj situate? Sigurisht që situata, të themi, është e rëndë. Pavarësisht nga themi relativizimi që i bën qeveria një sër çështjeve që janë duke ndodhur dhe që po ndodhin në mënyrë përditshme, apo themi kundërsulmi që ndodh duke akuzuar opozitën apo duke hedhur një pjesë të fajit nga opozita apo sepse i sajon opozita, ngjarjet janë reale. Dhe sigurisht që opinioni publik është i vëmendshëm dhe ndjek me interes. Unë mendoj që opozita nuk u ngrit dot në lartësinë e misionit që ka për të ballafaquar në këtë opinion. Jo për të bërë atë që bëri Rama në vitin 2011, por për të paktën për të treguar solidaritetin me qytetarët në mënyrë të shfaqur, publike. Dhe mendoj që në këtë ambient dhe në këtë debat sotmin, në vend të rritjes apo të fuqizimit të opozitës, unë ndjej që opozita ka marrë përsëri një mungesë besimi dhe një hezitim nga qytetarët, të cilët janë të qartë për çka duke ndodhur në Shqipëri, edhe pse ka ndarje politike apo themi tifozëritë politike me njërin kamp me kampin tjetër, por që sigurisht nuk shohin në horizont themi atë që mund të artikulojnë në emër tyre dhe të mund të marrë përsipër zgjidhjen e çështjeve. Pse është kjo mungesë besimi tek opozita, sipas jush? Unë nuk duhet futem në detajet për të bërë një analizë politike sa i takon Partisë Demokratike e tjera, por mendoj që vetë fakti vetë kjo përballje tanishme, ku opozita duhet të ishte superiore, doli përsëri inferiore në përballjen me qeverinë, mendoj e bën këtë hezitim dhe nuk jep ende ka dyshime. A është e vërtet përballja, a është reale? Apo është përsëri në kuadrin e një loje, sepse ndodhi që doli pas 90 ditësh doli një lojë politike, gjithë ajo që deklarohej në mënyrë publike dhe u bë armik, pastaj u gjet armiku që ishte LSI-ja dhe nuk kishte më lidhje me dy partitë e mëdha. Mendoj që gjithë kjo histori është për shkak të strategjive jo konsekuente dhe të themi hezitimeve apo pazotësisë strukturore që ka Partia Demokratike dhe opozita. Dakord, mendoni që 18 maj ende rezonon në këtë mungesë besimi që mund të ketë baza ndaj Lulzim Bashës, konkretisht kryetarit i cili pati një marrëveshje me Edi Ramën? Unë mendoj se po. Mendoj se po, sepse vetë rezultati i zgjedhjeve ishte reflektimi i asaj situate, sepse Partia Demokratike nuk kishte arsye që pas 4 vjet opozitë të merrte rezultat më të dobët nga i viti 2013, i cili ndërkaq ishte u deklaruar rezultati i dobët dhe për cilin mbajnë përgjegjësi të gjithë. Ne që ishim drejtues. Kurse tani jemi përballë rezultateve që vinë rënë nga zgjedhjet në zgjedhje, sepse kredibiliteti nuk bëhet përmes konferencave të shtypit dhe monologjeve në parlament, por bëhet përmes debatit publik dhe daljes ballë për ballë me qytetarët ose në krye të qytetarëve. Dhe kjo nuk po ndodh me opozitën. Jam kurioze të di dhe kam bërë këtë pyetje edhe me përfaqësues të tjerë që kanë qenë spalë të Partisë Demokratike, nuk më jeni antari Partisë Demokratike, jo më deputet i saj. Si ndjeni kur shikoni
një parlament ku nuk ju pëlqen opozitarizmi i grupit tuaj parlamentar? Kjo është një çështje që i takon Partisë Demokratike të bëjë vlerësimin. Unë jam sot një vlerësues jo pa eksperiencë për debatin politik, por mendoj që ka të bëjë me një teprim, të themi, nga ana e Bashës në rinovimin apo të themi në qarkullimin të ashtu quajtur elita, apo që në fakt vërtet është lufta e shtrigave që bëhet brenda një partie për të forcuar fronin. Por mendoj që kjo ishte e tepruar, ishte e tejkaluar, e egzageruar. Dhe sot mungon debati politik i mirëfillt në parlament. Sigurisht që zoti Berisha vazhdon të jetë një nga qendrëstarët e debatit politik, por edhe kredibiliteti, besueshmëria e figurave që të futen në debat. Nëse do të ketë një opozitarizëm ku edhe LSI-ja do të jetë në krah të Partisë Demokratike, mendoni që do të ishte një shpëtim për opozitarizmin në këtë situatë që është? Unë mendoj që të drejtën për të qenë opozitar me qeverinë e ka çdo qytetar, pasaj edhe çdo parti. Por sigurisht që LSI-ja është partia që ka më pak kredibilitet në një opozitarizëm, sepse sapo doli nga qeveria dhe në qeverisje 4 vjeçare me Partinë Socialiste, dhe mendoj që nuk i takon asaj rreshti i parë i opozitarizmit. Po kur rreshti mbetet bosh? Rreshti mbetet bosh, mendoj që janë qytetarët. Janë qytetarët që janë në opozit naturale me qeverit, por edhe me politikën të rësin, që ose politika nuk ndjek ritmin apo nuk plotëson, themi, pritshmëritë e qytetarit. Nëse, duke qenë natyrisht politikan, pavarësisht se jo në sallën e parlamentit, nëse do të kishit një vlerësim pozitiv për qeverinë Rama, për këtë qeveri që ka bërë deri tani, ose për këtë buxhet që ai paraqiti, cili do të ishte? Unë thash, buxheti ka 2 elementë pozitiv. Elementi parë pozitiv ka të bëjë me faktin që nuk bën aventurë në një vit kur qeveria s'ka kokë të merret shumë me qeverisjen, sepse do ketë ka ndërkaq problemet më dha. Dhe mendoj që maturia e treguar në projeksione përbën një element pozitiv për këtë buxhet. Dhe elementi i dytë mendoj që e përmenda pak më parë, që ose bëri zullumin që rriti 10% borxhin publik, të pak në këtë vit fillon që të ndrydhi, të uli pak, në letrat pak. Dhe unë mendoj që mund të t'ja dali që të uli, të zbresin nivelin 71% e prodhimit brendshëm brut. Zoti Bode, në mbyllje unë nuk mund të ridot pa përmendur një deklarat që ka bërë zoti Rama, për ju nuk e din qofse keni ndjekur apo jo, mes personaliteteve që vlerëson në Partinë Demokratike jeni dhe ju, dhe thot, po e citoj, zoti Bode ishte një ministër që interpretonte me partitur, kur të tjerët në atë qeveri luanin me vesh. Atëherë, unë se kam dëgjuar, ma thanë të tjerët, se nuk e kam ndjekur, po ma thanë e disa tjerë që ka thënë diçka të tillë. Po të isha në politikë në aktive, sigurisht do ndjesha jo mirë, sepse kur të mburr kundërshtari nuk është një gjë fort e mirë. Kur jam jashtë politike, ose them jashtë vijës parë të politikës, sigurisht që një çdo vlerësim real i kontributit dhe punës, sigurisht që i vjen mirë gjithë secilit. Por mendoj që më shumë kam frikë se e ka me hilesë se e ka. Dhe këtë si ato marifetet që na shpjeguat për partenaritetin publik edhe kë. Po, unë ju falenderoj shumë zoti Bode për gjithë opinion që ndatë në studion tonë. Isha me ish-ministrin e financave të Partisë Demokratike, zotin Ridvan Bode.